Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi sot në selin e partisë pritin e takim të përbashkët 17 ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian të akredituar në vend. Në këtë takim të përbashkët u diskutua për situatën e përgjithshme politike, si dhe për proceset e daljes nga kriza aktuale në vend, ku ndër të tjera ishte edhe deblokimi i proceseve integruese dhe zgjidhja e kontestit me Greqinë, gjë që do të hap rrugën e integrimeve dhe do të siguron një perspektivë më të mirë për vendin dhe gjithë rajonin. Kryetari Thaçi në një bashkëbisedë me 17 ambasadorët e vendeve të BE-s shpalosi ofertën e PDSH-s për daljen nga kriza politike, si dhe për të përshpejtuar procesin e integrimit evropian. Në këtë kontekst, kryetari Thaçi theksoi se krahas sfidave momentale me të cilat ballafaqohet vendi, fokusimi në agjendën euroatlantike përmes zbatimit dhe realizimit të reformave të vendosura nga Komisioni Evropian përfshir këtu edhe marrëdhëniet ndërretnike dhe zgjidhja e tyre konform marrëveshjes së re politike që i ofron PDSH-ja, janë rruga e vetme për të dalë nga kriza dhe për të siguruar një perspektivë më të mirë. Nga të pranishmit u theksua se Bashkimi Evropian me vëmendje të veçantë ndjek zhvillimin e ngjarjeve në vend. U rekomandua që të gjitha partitë politike dhe vepruesit shoqëror të kontribuojnë në mirëqenien dhe ardhmërinë e qytetarëve në këtë drejtim. Ambasadori i Unionit Evropian në Maqedoni Ajvo Orav falenderoi kryetarin e PDSH-s Mendu Thaçi për kontributin që jep lidhur me zhvillimin e procesit të negociatave mes liderëve të partive kryesore politike në vend. Kryetari i PDSH-s gjithashtu falenderoi ambasadorët për kontributin që jep Unioni Evropian dhe faktorët e tjerë për të kalimin e kësaj krize politike.